një mirënjohje të ndjerë, sepse realisht ajo çka të gjithë ju bët ishte e jashtëzakonshme. Në radhë parë, si shprehje gatishmërie dhe solidariteti, pas një detyrim, pas një urdhër, pas një shtys tjetër, përveç se një shtyse të brëndshme përgjegjësie sociale që i bën nder pas një dyshim të gjithëve ju dhe i bën nder vetë sipërmarrjes shqiptare përmes jush. Mbase jam gabim, por unë kam dëshirë të besoj që kjo shprehje më njëherëshme gatishmërie dhe nga ana tjetër edhe një bujari që me thënë drejtën i kaloi për masat e formales, ishin dhe rezultati një marrëdhënie të re të vendosur mes sipërmarrjes dhe qeverisë, një marrëdhënie për cilën ne kemi investuar fort dhe do të vazhdojmë të investojmë fort, që të jetë një marrëdhënie respekti, të jetë një marrëdhënie digniteti reciprok, dhe të jetë një marrëdhënie ku sipërmarrja të mos ndjehet më e shkelur jo, po as nën urdhrat apo hijen e qeverisë, por të ndjehet e barabartë, sepse të barabarta janë edhe të drejtat kushtetuese që ka secili, ashtu si kundër të barabarta janë dhe pozicionet në një marrëdhënie ku jo vetëm sipërmarrja i detyrohet argës shtetit, por dhe shteti përmes qeverisë i detyrohet sipërmarrjes. Unë besoj që në këtë klim të re të krijuar mes qeverisë dhe sipërmarrjes ka ende shumë për të bërë nga ana jonë, ka ende shumë për të bërë për të lehtësuar edhe më tepër të gjitha ato procese dhe procedura që për vite të tëra kanë qenë tortura e madhe e çdo sipërmarrësi, por edhe për të thelluar një dialog që është hapur dhe është vendosur në institucione përmes Këshillit Ekonomik Kombëtar dhe përmes një sër instrumentash tjerë që besoj i kanë bërë mirë sipërmarrjes, po i kanë bërë mirë edhe qeverisë për të pasur një dëgjim të thellë të problemeve dhe të ideve të vetë sipërmarrjes. Ajo që ndodhi bëri të mundur që njerëzit e gjendur në një vështirësi të jashtëzakonshme për shkak të përmbytjes të asistohen në mënyrën më të mirë të mundshme. Dua të falenderoj edhe unë në mënyrë të veçantë sipërmarrjen nga Kosova, nga Maqedonia, nga Preshova, për faktin që u bë pjesë e kësaj përpjekje dhe dha një tjetër shembull të jashtëzakonshëm të qenit të bashkuar përballë një vështirësie dhe provoi se s'ka asnjë vështirësi për të qenë bashkuar nëse ne të gjithë jemi të gatshëm ta bëjmë një gjë të tillë. Në muajin e ardhshëm ne kemi mbledhjen tjetër të dy qeverive, të Shqipërisë dhe të Kosovës, dhe një ndër pikat më të rëndësishme të rendit ditës është lehtësimi i mëtejshëm i gjitha procedurave që duhet të kryen sipërmarrjet që punojnë me kufirin dhe në dy anët e kufirit. Dhe pasi kemi lehtësuar në mënyrë drastike tranzitin, duke e kthyer kufirin jo më nga një kufi tranziti ndërkombëtar në një procedurë formale që deri dje zgjaste
2 ditë dhe më shumë, ndërsa tani më zgjat vetëm 5 minuta, është koha për të unifikuar të gjitha licencat apo autorizimet që jepen në dy anët e kufirit. Besoj që jemi gati me një paket shumë agresive për të shkuar në këtë drejtim, dhe ashtu si kundër në kufi, që tani më kalimi është fare i lehtë në pak minuta, të jenë të lehta të gjitha procedurat e tjera në raport me detyrimet që parashikon legislacionin në të dyja anët e kufirit. Nga anë tjetër, edhe për brenda vendit, ne po përgatisim një tjetër paket lehtësimi të rregullave dhe të procedurave për sipërmarrjen, në mënyrë që të lehtësojmë maksimalisht të gjitha ato ngarkesa që jo vetëm krijojnë kosto të tepërta kohe dhe parash, por janë edhe burim korrupsioni, pasi ndryshe nga çmendohet që sa më shumë rregulla aq më pak korrupsion, në fakt është e provuar që sa më shumë rregulla aq më shumë edhe mundësi për të penguar nëpërmjet rregullave. Shumë faleminderit.